Përshëndetje. Sot jemi para jush për të prezantuar paketën që opozita e bashkuar ka prezantuar në mekanizmin që tashmë është vendosur për reformën zgjedhore, Këshilli Politik dhe grupi 4, i cili do të shqyrtojë të gjitha propozimet që bëhen në kuadrin e reformës zgjedhore. Pra ne, dje, siç ju jeni ndjeni, kemi prezantuar 3 paketa në lidhje me ndryshimet që opozita e bashkuar propozon për të goditur krimet zgjedhore, duke rritur rolin e organeve ligjzbatuese, prokurorisë shtetit, policisë dhe të gjithë instrumentet e tjerë që duhen në këtë aspekt, gjithashtu propozime për ndarjen e krimit nga politika. Tema këto që janë prioritare në agjendën e miratuar nga Këshilli Politik për reformën zgjedhore pak kohë më parë. Sigurisht, masat që ne parashikojmë janë masat të cilat kërkojnë mbi të gjitha respektimin e parimit themelor që ka OSBE-ja, që është garantimi i fush lojës së barabartë për gjithë aktorët zgjedhor, një parim i cili është i konsakruar në paragrafin 5.4 të dokumentit Kopenhagenit të OSBE-s dhe që ka për qëllim mbi të gjitha shkputjen e shtetit nga politika. Qenin e shtetit një organizëm neutral i cili funksionon në interes të publikut, të zgjedhësve dhe jo si aktor në favor të një partie që garon për të rrëmbyer pushtetin. 3 paketat tona prekin disa aspekte. Më pas do t'i shpjegojmë në detaj, por që çështjet kryesore janë një rol i ri, aktiv i prokurorisë dhe i policisë shtetit në parandalimin e krimit zgjedhor, në goditjen e tij para ditës së votimit, një rritje e instrumentave, fuqizimi i instrumentave që do të kenë në dorë pikërisht organet ligjzbatuese, me një kornizë kontrolli të fortë, në mënyrë që jo vetëm të luajnë rolin e tyre, por mos të abuzohen nga qeveria, por gjithashtu duke dhënë një rol të rëndësishëm instrumentave të tjerë në dorën e zgjedhësve për të qenë ata aktor kryesor në denoncimin dhe goditjen e krimit zgjedhor. Një nga elementet kryesore që OSBE ose disa elemente kryesore, rekomandimet prioritare që OSBE nënvizon në disa raporte tashmë, në vitin 2015, 2017 dhe 2019 janë shitblerja e votës, është presioni mbi zgjedhësit që janë punonjës të administratës, cënimi i sekretit votës, cënimi i lirisë votës. Propozimet tona përpiqen që të rregullojnë pikërisht, të godasin pikërisht këto fenomene, qoftë duke i parandaluar, qoftë duke i ndjekur penalisht, në mënyrë që të rritet besimi jo vetëm tek procesi, por dhe legitimiteti i organeve që dalin nga zgjedhjet. Për mëtej, do të hyjmë në një shpjegim më detajuar. Zoti Kaso do të shpjegoj disa elemente në lidhje me instrumentat që do kenë në dorë zgjedhësit dhe rritja, forcimi i luftës kundër shitblerjes votës, dhe mëtej zoti Alibeaj do të shpjegoj mekanizmin kompleks të institucioneve siç janë ata të përfshira në këtë propozim që bëjmë ne. Faleminderit zoti Bylykbashi. Atëherë 2 fjalë shkurt lidhur me njërin nga paketat që neve kemi propozuar, ajo e ndryshimeve në kodin e procedurës penale, për sa i përket përfshirjes në jurisdiksionin e strukturës posaçme antikorrupsion dhe gjykatës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, të krimeve zgjedhore, dhe nga ana tjetër disa ndryshimet propozuara nga ana jonë në pjesën e paketës që trajton dhe zgjidhjet për sa i përket rolit policisë shtetit në procesin zgjedhor, në të cilën kemi
menduar të propozojmë që të futet koncepti i sinjalizuesve në kuadër të parandalimit të kundravajtjeve administrative dhe të veprave penale në fushën e zgjedhjeve. Ashtu që kemi bërë me dije prej kohësh kur kemi ilustruar platformën tonë për çlirim në zgjedhjeve nga krimi, njëra nga propozimet tona serioze për sa i përket çështjes adresimit të problematikës së madhe të shitblerjes së votës ka qenë ajo e propozimit tonë të hershëm pra të përfshirjen e krimeve zgjedhore në jurisdiksionin e strukturës posaçme antikorrupsion dhe të gjykatës posaçme, duke konsideruar këto institucione të reja dhe të rëndësishme të reformës në drejtësi si institucionet e vetme të cilat do të kenë jo vetëm vullnetin e nevojshëm për të ndjekur me seriozitet çështjen e krimeve zgjedhore, por do të kenë edhe aftësitë profesionale nga njëra anë, do të kenë suportin financiar dhe logjistik, por mbi të gjitha do të kenë pavarësinë e nevojshme nga politika për t'i ndjekur deri në fund këto krime zgjedhore që shpeshherë përfshin edhe individ të ekspozuar politikisht madje në nivelet më të larta të politikës. Për shkak edhe të faktit se korrupsioni zgjedhor i parashikuar si i tillë në kodin penal, konkretisht në nenet 328 dhe 328b të kodit penal, pra korrupsioni aktiv dhe pasiv zgjedhor, është përfshirë si i tillë në ndryshimet e kodit penal në muajin maj të vitit 2017, ndërkohë që dispozita konkrete në kodin e procedurës penale, e cila parashikon kompetencën e gjykatës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar dhe rrjedhimisht edhe të spakut, është modifikuar për herën e fundit në muajin mars të vitit 2017, pra duke lënë jashtë saj në mënyrë të qartë jashtë fokusit të veprimtarisë së këtyre dy strukturave të rëndësishme, krimin zgjedhor, pra korrupsionin aktiv dhe pasiv, kemi menduar që një ndërhyrje e rëndësishme, duke shkuar në linjë me propozimet tona, do të jetë ajo e amendimit, pra e paraqitjes së një projekt ligji për të amenduar kodin e procedurës penale dhe duke përfshirë në nenin 75A të tij, pra ku flitet për jurisdiksionin e këtyre strukturave dhe veprat penale të parashikuara nga nenet 328 dhe 328b të kodit penal, korrupsion aktiv dhe pasiv në zgjedhje, duke parë pra le të themi krimi zgjedhor nga pikpamja e agjencive ligjzbatuese. Nga ana tjetër kemi menduar që të bëjmë dhe propozime të konkrete duke parë nga pikpamja e zgjedhësve, vota e të cilëve duhet të garantohet nga çdo lloj ndikimi, nga çdo lloj presioni, qoftë ky administrativ, qoftë ky i kundërligjshëm kriminal, penal, duke futur nocionin e sinjalizuesve për sa i përket kundravajtjeve administrative dhe veprave penale në fushën e zgjedhjeve, duke shkuar në një linjë me një legjislacion të cilin ne tashmë e kemi që prej vitit 2006 dhe i amenduar në vitin 2016 për sa i përket sinjalizuesve në përgjithësi, pra nuk është një nocion i ri i panjohur në kornizën ligjore aktuale, por është një risi e propozimit të këtij nocioni për veprat penale ose kundravajtje administrative në fushën e zgjedhjeve. Konkretisht e kemi propozuar si projekt amendament për të modifikuar, për të shtuar dy nene konkrete në kodin zgjedhor, nëpërmjet cilit parashikohet futja e këtij mekanizmi të ri, pra të sinjalizuesve, të cilët tradicionalisht dhe në mënyrë të natyrshme janë ajo pjesë e votuesve të cilët janë identifikuar si votues të subjekteve kundërshtar ose si votues neutral, ndaj të cilëve ushtrohet presioni më i madh veçanërisht nga subjektet të cilët janë në pushtet, por të cilët për shkak të thyerjes përballë presionit ose përballë rishfetit të propozuar, kanë një predispozicion natyral të brendshëm që ta denoncojnë atë, nëse do t'u mundsohet një kornizë ligjore përshtatshme që t'u ofrojë atyre mbrojtje dhe garanci për vijimsinë qoftë të marrëdhënies së punës ose mbrojtje le të themi nga ndjekje penale ose nga vepra penale të caktuara. Prandaj dy propozimet tona konkrete janë ato, siç e thash përpara, për shtimin e dy neneve përkatëse në kodin zgjedhor, në cilin neni 108 fraksion A parashikon futjen e konceptit të sinjalizuesve dhe neni 108b ndalet më gjerësisht me mbrojtjen që i ofrohet sinjalizuesit të përgjithësisë nga pikpamja
administrative, ashtu dhe nga ajo e ndjekjes penale eventuale, pra duke garantuar, le të themi, mundësitë më të mira që nga pikpamja e zgjedhësit, vota e cilit duhet të mbrohet, të ketë lirinë maksimale të denoncojë çdo fenomen të dënueshëm të shitblerjes së votës. Faleminderit. Faleminderit, zoti Kanso. Zoti Alibeaj do të shpjegojë tani mekanizmin tërësor të masave që institucionet, masat për rritjen e rolit institucioneve në goditjen e krimeve zgjedhore, kryesisht shitblerjes votës, presionin mbi zgjedhësit, cënimin e sekretet të lirisë votës. Po zoti Alibeaj. Faleminderit. Vlera kryesore nga e cila jemi frymëzuar për të artikuluar dhe draftuar këto propozime është një. Në zgjedhje nuk duhet të ndodhë që qytetari të ketë frikë nga pushteti. E kundërta. Pushteti duhet të ketë frikë nga qytetari, nga vota e lirë e qytetarit. Kjo është sentenca nga e cila jemi frymëzuar, qoftë për atë çfarë zoti Kaso shpjegoi dhe për pjesën tjetër që do të shpjegoj pak më pas. E zbardhur janë 4 direktiva kryesore në cilat jemi bazuar për të draftuar dispozitat ligjore. E para, mbrojtësi më i madh i votës është ai që zotron, qytetari. Aleati kryesor. Së dyti, duhen dhënë qytetarit mjete, instrumenta në dorë për ta mbrojtur votën. Siç zoti Kaso e shpjegoi, që është vetëm njëra pjesë, por që nuk mjafton. Së treti, agjencitë ligjzbatuese do duhet të mbrojnë votën duke zbatuar ligjin. Polici nuk duhet heqë kapelen për të bërë vota për pushtetin. Polici duhet të mbajë në kokë kapelen dhe në dorë ligjin. Dhe së katërti, shkelja e detyrimeve ligjore prej institucioneve shtetërore do duhet çojë në pavlefshmëri të zgjedhjeve. E kështu mbyllet qarku. Si e kemi strukturuar të gjitha këto vlera? E para, shtrirja e kontrollit në territor. Duke filluar së pari brenda qendrës votimit. Propozimi ynë është në qendrat e votimit të vendosen mjetet të teknologjisë, kamera, të cilat do duhet të vëzhgojnë gjithçka çfarë ndodh në territorin e shenjtë ku konkretizohet vullneti i qytetarit. Sistemi i kamerave në gjithë qendrat e votimit, të lidhura në qendër dhe të vëzhguara gjatë gjithë kohës nga institucionet ligjzbatuese. Së dyti, territori jashtë qendrës së votimit, i cili sot, pra në proceset elektorale që janë zhvilluar, është territori dominuar nga bandat, nga krimi dhe nga drejtues të administratës, të cilët rreshtojnë administratën për të votuar sipas frymëzimit të pushtetit. Duhet jetë territor i cili të pastrohet nga banda, të pastrohet nga krimi dhe të jetë territori ku qytetari shkon i lirë për të votuar. E për këtë arsye propozimi ynë është për të rithirur edhe një herë organet e policisë, të cilat në mënyrë distante të stacionuar aty, të krijojnë pikërisht këtë hapësirë lirie për të votuar jashtë krimit dhe jashtë shantazhit shtetëror. Dhe streti, edhe pjesa tjetër e territorit. Krimi zgjedhor finalizohet në qendrën e votimit, finalizohet në territorin e jashtë qendrës së votimit, por fillon jashtë qendrave të votimit. Fillon në banesat e qytetarëve, të ngratë, në qendrat e punës, ku shantazhohen nga drejtuesit e administratës në frymëzimin politik të pushtetit. Shtrirja në kohë e kontrollit. Nuk mjafton që kontrolli të ndodhë vetëm ditën e zgjedhjeve.
krimi zgjedhor është ai i cili fillon shumë kohë më parë, shumë muaj më parë. E për këtë arsye kemi propozuar jo vetëm ngritjen e strukturave të policisë dhe të prokurorisë, që në momentet kur caktohet data e zgjedhjeve, madje saktësisht 2 javë mbas caktimit të datës së zgjedhjeve, prokurori i përgjithshëm, drejtuesi i prokurorisë së posaçme, SPAK-ut, do duhet të marrin masat për të ngritur task forcat të posaçme, njësi hetimore të posaçme të shtrira në territor, të cilat do të monitorojnë dhe do të reagojnë në kohë reale ndaj krimit zgjedhor, të ndodhur shumë kohë më parë. Nuk mjafton kjo. Dokumentimi i veprimtarisë së policisë. Propozojmë ngritjen e një regjistri kombëtar me qendër të drejtorinë e përgjithshme të policisë, i cili do të dokumentojë të gjitha njoftimet, referimet, kallëzimet e bëra si nga qytetarët në bazë të mekanizmit të sinjalizuesve, ashtu edhe nga stafet e subjekteve zgjedhor dhe nga vetë subjektet zgjedhor. Elementi i dokumentimit është elementi kyç i kontrollit të veprimtarisë ligjore të organeve të policisë edhe të prokurorisë. Dhe jo vetëm kaq. Por do të ketë edhe një regjistër i cili do të dokumentojë se në çmas policia, si në qendër, edhe në bazë, ka vepruar në bazë të gjitha sinjalizimeve, kallëzimeve, referimeve për kryen e krimit zgjedhor në terren. Dokument, regjistër, i cili jo vetëm do të shërbej për të kontrolluar korrektësinë ligjore të agjensive ligjzbatuese, polici, prokurori, por që do të jetë një regjistër i cili do të aksesohet edhe prej Komisionit Qendror Zgjedhjeve, apo se si do ta ketë emrin organi që do të administrojë zgjedhjet në funksion edhe të provueshmërisë dhe vlefshmërisë ose jo të zgjedhjeve. E nuk mjafton vetëm kjo. Përveç dokumentimit, përveç referimit, përveç vendosjes policisë dhe prokurorisë në gjendje për të vepruar, do duhet që efektivisht policia dhe prokuroria gjatë gjithë periudhës së zgjedhjeve, edhe ditën e zgjedhjeve të reagojnë në kohë reale për parandalimin dhe për ndëshkimin e krimit zgjedhor. Për këtë arsye kemi propozuar që gjendja e flagrancës, siç parashikohet në kodin e procedurës penale, të krimit zgjedhor, dhe kushdo e kupton që gjendja e flagrancës e krimit zgjedhor fillon shumë kohë më parë, por përfundon ditën e zgjedhjeve, është e tillë që do duhet të detyrojë që në kohë reale policia dhe prokuroria të hedhë prangat atyre që kryejnë krime zgjedhore. Në kohë reale. Ndëshkim për ata, parandalim për të tjerët. Dhe jo vetëm kaq. Kemi propozuar edhe zgjerim të konceptit të dekriminalizimit. Sillin ndërmend çunat problematik. Propozimi ynë është që dekriminalizimi të shtrihet jo vetëm në administratën zgjedhore, por përtej kësaj edhe pjesë të stafit të fushatës së subjekteve. Keni parasysh çunat problematik të cilët i ngjiten si këpush banda dhe krimi, i gjenden si këpush subjekteve zgjedhore në fushatë zgjedhore. Do të jenë të detyruar subjektet zgjedhor të deklarojnë cilët janë pjesëtar dhe antar të stafeve zgjedhor, të ditur këto edhe për policinë, në mënyrë që veprimtaria e tyre të monitorohet. E jo vetëm kaq, por policia, prokuroria, policia gjyqësore do të jetë ngarkuar që në momentin kur caktohet, që në momentet e para të caktimit të datës zgjedhore, të datës së zgjedhjeve,
të kryejnë veprimtari të natyrës parandaluese. Analiza risku. Cilët janë familjet e varfra, të cilët janë targeti, fokusi, gjahu i shitblerjes votës. Cilët janë lëvizjet monetare, të mos ndodhë që në fushat zgjedhore çmimi i euros të bjerë, siç ka ndodhur më përpara. Dhe sa herë që të ketë sinjalet më të imta e më të brishta për fillimin e veprimtarisë kriminale, të filloj që në atë moment parandalimin dhe ndëshkimin e tyre. E gjitha kjo, të thash, do të shërbej si bazë dokumentare për pavlefshmërinë e zgjedhjeve. Kjo për sa i përket organeve të policisë. Një ristrukturim, një zile alarmi e cila do të përshkoj fushatën zgjedhore që nga momentet fillestare dhe deri në ditën e zgjedhjeve, ndoshta edhe pas përfundimit të saj. Nuk mjafton për të ristrukturuar mobilizimin e policisë. Krimi zgjedhor do duhet parandalohet, krimi zgjedhor do duhet të dokumentohet, por mbi të gjitha krimi zgjedhor do duhet të ndëshkohet. E për këtë arsye, kemi propozuar edhe ndryshime për sa i përket mënyrës se si do duhet veproj prokuroria, dhe vetëm prokuroria, të gjithë organet që rreth rrotullohen tek sistemi i prokurorisë, duke filluar nga prokurori i përgjithshëm. Propozojmë që 2 javë pas caktimit të datës zgjedhjeve, prokurori i përgjithshëm, nëpërmjet instrumentit që ka, instrumentit në nxjerrjes së udhëzimeve, të udhëzoj ngritjen e strukturave të posaçme të prokurorisë të shtrira në territor. Ja nuk e folur për prokurorinë civile, për ta ndarë nga SPAK. E jo vetëm prokurori i përgjithshëm, por me regjimin e ri të organizimit të sistemit të prokurorisë, ku janë vendosur ndarje dhe një marrëdhënie pothuajse autonomie midis prokurorit përgjithshëm dhe drejtuesve të prokurorisë, edhe drejtuesit e prokurorive të rretheve në zbatim të udhëzimeve të prokurorit të përgjithshëm, do duhet të ekzekutojë në mënyrë të menjëhershme pikërisht ngritjen e këtyre njësive të posaçme hetimore, targeti i cili është krimi zgjedhor. Së treti, SPAK. Si zoti Kaso e tha, janë disa dispozita në kodin penal, të cilat nuk janë përfshirë në fakt në kompetencën nëndore të SPAK-ut, e me propozimin tonë përfshihen, por jo vetëm kaq. Ashtu si prokurori i përgjithshëm, edhe drejtuesi i prokurorisë së posaçme, drejtuesi i SPAK-ut, që në momentet e para të caktimit të datës së zgjedhjeve, nëpërmjet instrumentave që ka në dorë, udhëzimeve që ka, dhe jo vetëm kaq, por edhe të drejtës dhe kompetencës për të menaxhuar trupën e re, byron kombëtare të hetimit, do duhet të nxjerrë udhëzimet mbi mënyrën e funksionimit dhe të ristrukturimit. Drejtuesi BK-s, edhe ai është i involvuar dhe merr detyra të reja për fushatat zgjedhore. E jo vetëm kaq, por se për ta përmbyllur të gjithë panoramën, ne propozojmë që edhe Këshilli i Lartë i Prokurorisë të ketë detyra të posaçme në mbështetje të detyrave që do të marrë prokurori i përgjithshëm, drejtuesit e prokurorisë, ashtu edhe drejtuesi i SPAK-ut. Dhe së fundi, edhe vetë inspektori i lartë i drejtësisë do të ketë detyra të posaçme për të ndëshkuar, për të proceduar shpejt, me që është rasti, dhe për ta thënë, për të ndëshkuar çfarë do lloj shkelje ligjore nga subjektet që ai ka në kontroll, prokurorët dhe gjyqtarët. Këto janë propozimet tona, të cilat fillojnë nga individi, shkojnë tek policia, përcillen tek prokuroria dhe tek instrumentat e tjerë shtetëror për të kontrolluar të gjithë këtë konstelacion organesh që do të monitorojnë jo ditën e zgjedhjeve, jo vetëm fushatën, por periudhën zgjedhore që është më gjerë se sa kaq. Faleminderit. Enkelejd zoti Alibeaj, me paketën që ne propozojmë, jo vetëm sjellim masa të reja të
të forta për të goditur, parandaluar dhe goditur krimet zgjedhore dhe në mënyrë të veçantë krimet ato që kanë pasojnë më të rëndë në procesin zgjedhor, siç është shitblerja e votës dhe cënimi i sekretit dhe i lirisë votës. Por ne gjithashtu luftojmë një nga fenomenet më të rënda të theksuara nga Osbeodiri. Pandëshkueshmërinë e krimit zgjedhor, e cila lidhet ngushtësisht me deri dhe refuzimin nga organet ligjzbatuese nën kontrollin politik dhe presionin e qeverisë, duke shkuar deri tek prokuroria për ta goditur krimin, duke dhënë mundësi krimit zgjedhor bandave kriminale në marrëveshje dhe marrëdhënie të plot me pushtetin që të kontrollojnë dhe të dunojnë zgjedhësit shqiptar. Pra, sot me këtë propozim, me këtë paketë që është shumë e fortë, dhe ne jemi të bindur që me argumentat tona të forta principial do të jetë vështirë që të refuzohen në procesin e reformës zgjedhore, besojmë që japim jo vetëm përgjigje pra 2 pikave të para në prioritet në agendën e komisionit, parandalimin dhe goditjen e krimeve zgjedhore dhe ndarjen e politikës nga krimi duke forcuar edhe masat e dekriminalizimit, por ne do të rrisim efikasitetin dhe fokusin e organeve ligjzbatuese në mbrojtje të zgjedhësve. Siç e dini, Osbeodiri tha që më 30 qershor procesi fars i votimit nuk ishte në interesin e zgjedhësve. Dhe pavarësisht kësaj, qeveria e Edi Ramës vendosi të vazhdonte të kryente atë proces edhe pse nuk ishte në interesin e zgjedhësve. Por nga ana tjetër, sigurisht ne nuk do të ndalojmë këtu, do të ketë dhe masa tjera, ju e dini shumë mirë që nga çështjet kryesore që kemi ne është dhe teknologjia e votim, identifikimi, votimi dhe numërimi elektronik, pra janë propozime të tjera që do të komplementojnë çfarë propozojmë ne me këtë paketë, përpjekjet për të garantuar procesin zgjedhor dhe diçka e fundit, duke forcuar goditjen e shitblerjes votës. Rekomandimin prioritar kryesor të vitit 2017, që ishte kulmimi i kriminalizimit procesit zgjedhor pas 2 vitesh kanabizimi total të Shqipërisë, dhe duke kaluar këtë spakut, siç kemi propozuar në platformën e majit të vitit 2016, kur spaku ishte ende projekt në kushtetutën e Shqipërisë, ende i pamiratuar, e komplementuar kjo me votimin ton, me bindje të plot, me konsensus të ligjit spakut, sot i heqim spakut çdo lloj alibie për t'i dhënë një prioritet goditjes së fenomenit më të rënd korruptiv në vend që është korrupsioni zgjedhor. Spaku mos të përmbytet me atë që i ka lënë kjo reformë në drejtësi me 50.000 lekshat e policëve apo mjekve, por të merret me çështjet thelbësore që gryejnë besimin e publikut dhe shkatrojnë politikën në Shqipëri. Kjo është paketa, jemi të hapur për pyetje dhe për qëror më tej. Zoti Alibeaj, ju kërkoni një qeveri tranzitore si garanci për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Partia Demokratike do të bëjë propozime konkrete për anëtar të kësaj qeverie dhe në draftin tuaj, nga kush do të vi propozimi për postin e ministrit brendshëm? Besoj juve jeni familjar me metodologjinë e reformës zgjedhore që u miratua nga Këshilli Politik, i cili parashikon në mënyrë konkrete nevojën që për të qenë propozimet efikase, duhet të garantohet ndarja e shtetit nga politika, shtetit nga partit politike. Pra shteti nuk funksionon si detachment bashkibozukësh në favor të partisë që është në pushtet dhe kërkon të rrëmbej me çdo kusht pushtetin. Paketa jonë është që në kokë, pas një lloj ekuivoku, tregon dhe i qëndron linjës tonë të qartë politike, asaj linjë që opozita e bashkuar ka bërë shumë qartë, që një qeveri kujdestare
është garancia që to instrumentat funksionojnë. Çdo gjë tjetër e bën më pak efikasitetin e instrumentave në mbrojtje të drejtës së votës së zgjedhësve. Ta bëjmë qartë që në fillim. Nuk do të ketë bashkëqeverisje mes opozitës bashkuar dhe Partisë Socialiste. Nuk do të ketë. Një qeveri kujdestare, nga ana tjetër, do të thotë një qeveri që është neutrale në raport me zgjedhjet, një qeveri që zbaton detyrimet ligjore dhe standardet dhe praktikat më të mira në mënyrë që jo vetëm të ndihmojnë në organizimin e zgjedhjeve, organet të cilave ligji u ka dhënë detyrën për organizimin, por dhe të mos ndërhyjë për të prishur zgjedhjet. Kjo është detyra një qeverie kujdestare, në përputhje me standardet ndërkombëtare. Por ne dim shumë mirë që situata reale në Shqipëri me kryeministër Edi Ramën është krejt e kundërta. Kështu që në kushtet aktuale, një qeveri kujdestare do të thotë një qeveri që nuk drejtohet nga Edi Rama, i cili është modeli i kryeministrit, i cili është gati të shkel çdo standard dhe çdo parim ndërkombëtar, pa le Kushtetutën e Shqipërisë dhe ligjin të cilën e hedh në flera, vetëm për të rrëmbyer pushtetin. Pra në kushte aktuale, një qeveri kujdestare do të thotë këtë. Edi Rama nuk është kryeminist. Një qeveri kujdestare është një qeveri e cila përbëhet nga figura të cilët kanë integritet profesional dhe moral dhe vullnetin pozitiv politik për të garantuar votën e shqiptarëve. Sigurisht që me këto objektiva dhe duke u nisur edhe nga modelet dhe precedentët që nuk janë larg nga Shqipëria, në kushtet kur do të shkojmë drejt kësaj zgjidhje, ajo do të përcaktojë dhe kush janë personat që do të kenë. Në rastin konkret që do të kenë detyra të tilla. Në rastin konkret, ne kemi vetëm një aspekt të çfarë do të bënte një qeveri kujdestare në raport me masat që propozojmë, sigurisht që nuk është vetëm kaq, nuk është vetëm cënimi i lirisë, sekretit të votës, nëpërmjet presionit shitblerjes apo çdo lloj dhunimi tjetër, por kemi edhe momentin kur një qeveri e lidhur edhe me krimin ushtron presion mbi administratën, që tashmë është një rekomendim prioritar i OSBE-dit, dhe gjithashtu abuzon me burimet shtetërore, duke filluar nga ato minimale materiale deri tek pushteti rregullator për të fituar avantazhe në proces zgjedhor në kundërshtim me standardet, Kushtetutën dhe ligjin zgjedhor. Pra sigurisht që një zgjidhje për këtë çështje në aspektin teknik do të jetë dhe më e gjerë, kjo është vetëm pjesa e parë që ju shihni, por objektivi është i qartë, i bazuar mbi parime solide që janë të konsakruara nga dokumentat më të rëndësishëm ndërkombëtar të OSBE-s dhe të Këshillit Evropës. Gjëja kryesore është që një ministër i brendshëm duhet të jetë krejt jashtë konfliktit të interesit për të rrëmbyer pushtetin. Juve i keni, zgjidhja më afërt është e Maqedonisë. Por sigurisht, nëse ju e shihni, nuk është thjesht një heqje e një personi dhe vendosje e një personi tjetër. Po është një koncept më i thellë që garanton që policia, me që po flasim për atë çështje, policia do të jetë jo vetëm pasive të mos dëmtoj procesin zgjedhor, do të jetë aktive për ta mbrojtur procesin zgjedhor dhe mbi të gjitha nuk mund të jetë mburoj për kriminalët që punojnë për partinë pushtet dhe nuk mundet të bëj fushat qoftë dhe kur ja kërkon kryeministri, kur i thot hiqni kapelet dhe xhaketat dhe bëni fushat për Partinë Socialiste.
Pra duhet jetë krejtësisht jashtë ti konflikti, interesi që është me karakter kriminal. E përsëris, nuk do të ketë në çdo rast, kjo nuk mund të jetë bashkëqeverisje e opozitës me Partinë Socialiste. Do të jetë një qeveri që është neutrale, që zbaton ligjin dhe standardet dhe garanton zgjedhjet, me figura me integritet lartë dhe në çdo rast të qeveri nuk mund ta drejtojë Edi Rama. Besoj kjo është e qartë. Televizioni Klan. Zoti Alibeaj, po çfarë ju bën ju të besoni se do të arrini këtë kërkesë, këtë kusht pa negociueshëm që ka Partia Demokratike dhe opozita, pasi dje përfaqësuesi i mazhorancës, zoti Gjiknuri, ju mbylli derën. Tha, këto janë kërkesa politike që te kalojnë këtë grup pune, këtë komision, dhe s'mund të ketë qeveri teknike, tranzitore, kalimtare, kujdestare, quajeni si doni. Pyetja e parë. Dhe pyetja e dytë, çfarë ka ndryshuar tek Partia Demokratike që ja beson tashmë krimin elektoral, një strukture të atakuar me forcë nga reforma në drejtësi, siç është ajo e SPAK-ut? Faleminderit. Do përgjigjem nga e dyta, nga pyetja e dytë. Nuk është as pak e vërtet që në reformën e drejtësisë është atakuar SPAK-u. Madje ishte jo vetëm mekanizmi që i mungonte realisht sistemi drejtësisë, pa një mekanizëm që do godiste korrupsionin brenda gjyqësorit dhe jashtë tij, por është vetmi ligj, siç juve e dini, i vetmi nga 7 ligjet zbatuese kryesore të reformës së drejtësisë, mbas konsensusit 22 korrikut 2016, që është miratuar me konsensus. Me konsensusin e opozitës, sepse ai ligj përfshiu me mbështetjen e Shtetet e Bashkuara edhe amendamentet e Partisë Demokratike për të shmangur kapjen. Sigurisht zbatimi është gjë tjetër, po sot SPAK-u është përpara provës të testit për të vërtetuar që objektivat e mëdhenj të reformës së drejtësisë realizohen. Detyrën e bëm duke i dhënë instrumentat. Dhe në lidhje me krimin zgjedhor, po i japim atë që i mungon sot, edhe kompetencën për ta goditur. Duhet i japim fokusin dhe prioritetin për ta goditur, dhe sigurisht është barra e çdo institucioni përfshirë SPAK-un për të bërë detyrën dhe për të zbatuar ligjin. Pyetja tjetër ishte? Po. Ne japim zgjidhjen. Kjo është një zgjidhje që nuk vjen nga hiçi, po ekziston tashmë si mekanizëm si precedent. Zgjidhja jonë është e bazuar në parime, është solide dhe garanton interesin publik dhe zgjedhës. Sigurisht që nuk pres që mazhoranca të përgjigjet dhe të thotë po, sepse ju e dini shumë mirë që në raste tjera ka bërë të njëjtën veprim. Kur propozuam ligjin e dekriminalizimit në vitin 2015, mazhoranca tha nuk e pranojmë, është antikushtetues, sënohen të drejtat e kriminalëve. Përjedhoi, ne nuk do ta mbështesim. Dhe në fund të një procesi u detyrua të pranonte atë që ishte interesi publik i shtetëve shqiptare. Me të njëjtën qartësi dhe thjeshtësi, ne bëjmë dhe këtë propozim. Por, besoj ju e keni qartë nga prezantimi dhe nga materialet që ju ndërshkoj keni marë, që paketa është më gjerë se kaq, dhe nëse do të kishte dhe pyetje për elemente të caktuara, do të ishte me vlerë për publikun, por gjithsesi uroj që shpjegimi ynë të ketë qenë i qartë, përsa e përket një seti elementesh që ka të bëjnë me rolin e ri të policisë dhe të prokurorisë, me rolin që marrin zgjedhësit tashmë për të goditur krimin zgjedhor, me instrumentat e forcuar në procesin e hetimit për të parandaluar dhe të goditur krimin zgjedhor, dhe për të rritur transparencën në sytë të gjithëve. Nuk mundet sot prokuroria dhe policia tashmë me këto propozime të fshihen dhe thotë që ne nuk dinim
që kishte shkelje dhe denoncime, dhe mbasi të kalojnë 3 muaj të jetë harruar gjithçka dhe çdo gjë fillon nga fillimi me zgjedhjet e radhës. Hiqet çdo lloj alibie, kjo paketë e vendos instrumentat e domosdoshëm për të goditur krimin zgjedhor. Do doja të pyesja, mund të jetë një përgjigje nga gjithsecili prej jush. Çfarë bën Partinë Demokratike të besojë që qytetarët do të jenë të inkurajuar të denoncojnë krimet zgjedhore ose sinjalizuesit, siç e keni përcaktuar ju në propozimin tuaj, kur një model i ngjashëm si ai bilbilfryrzve në administratën publike, e cila u trumpetua si një nismë pozitive për denoncuar korrupsionin, nuk ka dhënë rezultate? Së pari ne kemi raste në të shkuara, në afërt, ku zgjedhës shqiptar kanë denoncuar, dhe këto janë dhe publike, kanë denoncuar tentativat e shitblerjes. Por duke qenë se nga një anë mund të dënohet, duhet të dënohet dhe ai që e shet votën, ka shumë qytetarë shqiptar të cilët e refuzojnë me neveri, por për të mos patur frikë se ajo që ndodhi mund t'i ndëshkojë, ne u japim atyre imunitetin nga ndjekja penale, duke u bërë bashkëpunëtor të drejtësisë në këtë rast. Dhe duke denoncuar ato raste, do t'i japim mundësinë organeve ligjzbatuese të vendosin përpara hekurave personat që e kryejnë këtë. Sigurisht nuk është vetëm kaq. Sot, siç e tha dhe zoti Alibeaj, oborret dhe korridoret e shkollave ku janë qendrat e votimit janë mbretëria ku qeverisin bandat dhe militantët e administratës. Dhe zgjedhësit kalojnë përmes tyre të filtruar nën presion psikologjik që i cënon lirinë e tyre për të votuar dhe më pas brenda qendrës votimit deri dhe sekretin e votës. Ju i keni parasysh transkriptet dhe regjistrimet e bëra publike nga Zëri i Amerikës, ku i kërkohen parat mbrapsht zgjedhësve për mosvotim sipas premtimit. Ne, me këto instrumenta, bëjmë maksimumin për të goditur këtë fenomen. Nga Euronews Albania, një pyetje për zotin Bylukbashi, çfarë qëndrimi ka ndryshuar ke Partia Demokratike për sa i përket inspektorit lartë drejtësisë? Pak ditë më parë ju e cilësuat emërimin e zotit Metani si antikushtetues, ndërsa tani kërkoni të jepni direktiva të tjera shtesë për hetimin e prokurorëve si gjyqtarëve që nuk zbatojnë amendamentet tuaja për hetimin e krimeve zgjedhore. Inspektori i lartë i drejtësisë është një nga institucionet më të rëndësishme të sistemit të drejtësisë. Një nga institucionet që ka shi institucionet të tjera ka prioritet në sistem. Të tjera mund të ishin kursyer në konstelacionin e shumë institucioneve që u krijuan. Dhe është një institucion kushtetues që duke qenë kaq i rëndësishëm nuk duhet të jetë i kapur politikisht, por do të jetë aty sot dhe mot. Dhe me këtë instrument që ne vëmë, sigurisht heqim çdo lloj alibie, por jo vetëm për të raportuar, po duhet të ndërmarr masa që kur identifikohen shkelje nga subjektet e hetimit nga ky inspektor, këta duhet të shkojnë përpara. Nëse kjo nuk përpara, po themi, të japin llogari. Nëse kjo nuk ndodh, sigurisht tash më pas është i qartë kush është përgjegjës dhe arsyeja, kryesisht ajo që ne akuzojmë gjithmonë, është kapja politike për mos funksionimin e institucionit. Zoti Bylukbashi, dhe doja të dija disa nga pikat në të cilat të 4 palët bien dakord dhe afrohen në qëndrime dhe cilat janë ato pikat e tjera në të cilat nuk e gjeni një gjuhë të përbashkët. Ka një seri çështje të cilat janë ende për të diskutuar, qoftë nivelin politik të 4 përfaqësuesve politik dhe më pas edhe në Këshillin e Ne po eksplorojmë të gjithë gamën e çështjeve për të parë ku janë kompromiset dhe konsensuset në përputhje me standardin. Kemi edhe OSBE Odirin tashmë rezident për gjatë këtij muaji në Shqipëri
për të arritur konsensusin në lidhje me çështjet, me sa më shumë çështje që shkojnë përpara me një zgjidhje. Por ky është një proces në vazhdim dhe ne synojmë që brenda datës 15 mars, dhe kjo është shumë e rëndësishme, kjo reformë përmbyllet. Po zonja. Konstatimi juaj është i vërtet. Jo, ne nuk i druhemi. Po ta vini re, i kemi dhënë besim policisë. E anatemuar nga ne. I kemi dhënë besim prokurorit përgjithshëm. Kemi dhënë besim SPAK-ut, dhe drejtuesit SPAK-ut, të anatemuar nga ne. I kemi dhënë besim KLP-s, e anatemuar shumë fort nga ne. Kemi dhënë besim dhe inspektorit lartë drejtësisë, i anatemuar dhe i qëndrojmë gjithçka çfarë kemi anatemuar deri tani. Ajo çfarë kemi sjell me gjitha propozimet, duke filluar nga rithirrja e policisë për të bërë detyrën, prokurorit përgjithshëm për të bërë detyrën, drejtuesit SPAK-ut për të bërë detyrën, inspektorit lartë për të bërë detyrën, këshillit lartë prokurorisë për të bërë detyrën, është e thjeshtë. I kemi vendosur përballë ligjit. Përballja atyre është me ligjin. Qëndrimi ynë është, po, të ofrojmë besimin për një gjë më të madhe se kaq, më të shenjtë që është vota e qytetarëve, dhe kemi ofruar edhe zgjidhje tjetër që zoti Alibeaj e qartësoi. Heqjen e motivit që të gjithë këta figura apo institucione të shtyjnë për të shkelur ligjin, që është motivi politik. Besojmë ne që me një qeveri tranzitore, kushdo me qenë, përballë ligjit do të detyrohet të zbatojë vetëm ligjin. Nëse nuk zbaton ligjin, që nga polici më i thjeshtë, deri tek drejtori i policisë, prokurori i përgjithshëm, drejtuesi i prokurorisë SPAK, KLP-ja, inspektori i lartë i drejtësisë, e me radhë, llogaria e tyre është përballë ligjit një dhe s'do të ketë kush t'i mbrojë. Kjo është skema, së cilin kemi ofruar ne. Të testojmë sistemin. Besoj që nuk ka më asnjë dyshim që reforma territoriale e vitit 2015 ka dështuar në mënyrë masive në të gjitha objektivat e vet, për atë që premtoi, ka rritur shumë shpenzimet, ka rritur shumë personelin, por këto nuk janë gjëra kryesore. Ka shkëputur qeverisjen nga zgjedhësit. Ka ulur llogaridhënien e zgjedhësve. E të zgjedhur para zgjedhjes. Ka centralizuar pushtetin në kundërshtim me parimin kushtetues dhe të Këshillit të Evropës të decentralizimit të pushtetit. Përballë këtyre dështimeve, sigurisht që tashmë del qartë në pah një hartë e manipuluar politikisht, e ndërtuar në funksion të zgjedhjes së sa më shumë ushtarëve të kryeministit e Tiranës. Jo vetëm 30 qershori, ku të gjithë tashmë janë temëruar, por edhe manipulimi i hartës në praktikat më të shëmtuara zgjedhore është faktor themelor risku për zgjedhjet e tjera të ndershme. Ka prishur balancën demokratike dhe përjedhoi duhet të merret në konsiderat. Kjo është një çështje tjetër, nuk është në pjesë e këtyre paketave që diskutojmë sot. Sigurisht që pa një zgjidhje të kësaj, rënimi i themeli thelbësor për
demokracinë, siç është ajo që ka ndodhur me pushtetin vendor, është një faktor i madh rreziku për demokracinë shqiptare dhe kjo është sytë e gjithë. Sigurisht që kjo hartë ne kemi premtuar herët, kjo hartë duhet grisur për të bërë një hartë që i vlen shqiptarëve, ja sjell atyre pushtetin më afër, por kjo nuk është çështja sot për diskutim, ajo që ne flasim është nevoja për të garantuar në mënyrë bazike dhe thelbësore të drejtën e votës së zgjedhësve. Dhe mbi gjitha duhet garantuar që shteti është neutral dhe zgjidhja më e mirë është qeveria kujdestare.